kanë vazhduar edhe sot aktivitetet parazgjedhore në kuadër të raundit të dytë të zgjedhjeve lokale. Kryetari aktual dhe kandidati për mandat të ri Damjanovski sot ka premtuar tri çerdhe të reja për fëmijë, prej të cilave njëra do të jetë në lagjen e trimave. Këto paralajmërime Damjanovski LSDM-s i bëri në një konferencë për gazetarë në lagjen Pero Qiqo, në lagjen ku edhe planifikohet të ndërtohet njëra nga këto tri çerdhe. Ai gjithashtu paralajmëroi se pas zgjedhjeve do të vazhdojë realizimi të gjitha projekteve të filluara më parë, sikurse edhe projekte të tjera të parapara në periudhën e ardhshme. Damjanovski me këtë rast nënvizoi se nëse fiton mandatin, do të jetë në funksion të gjithë qytetarëve dhe se do të punojë për të mirën e tyre, duke vënë theksë të veçantë në rrafshin e infrastrukturës rrugore dhe kanalizimit si prioritet kryesor në komunën e Kumanovës.